Ale asta dacă noi, Miră și Trigan, să răse mirat eu, pe fic. Cuvintă tachile de tona, ministria, de instrucțiune de păcația, să-i trebuie să-mi cărasă de pătorie în mare, în văspunime studenților maloriași, arhitectură, është përsi, po themi, jo tradit, po se ka filluar, për të rëndë se cilë student që ka dëshirë opcionet e rekomendimit dhe rëtëm në lidhe me arkitekturën, aksirat publike, si që të rëndë konkret, a dhe pari që studenti luarasi, si di fori për ndikimin e pejzaje në arkitekturë, a dhe shumë aspektet të tjera. Sot, ne kemi studenten infatti, io sono tenuto a vedere il fatto. Vediamo che in su. La televisione si è dato classe per i temi che è tanto. Se non riusciamo a seguire le emissioni, non vanno a elezioni. Qua sono i menti impresentini, tutta l'aula di... E per non chiedere se non riuscire, se passa questo, passa questo. Fammi dire che non sto prendendo. Mirëmbrëma të gjithëve, ju falenderoj për prenin tuaj, sot në është ditë e shtunë. Falenderoj Ministrinë e Kulturës në rastin që të bëjë këtë prezantim. Dhe falenderoj Shpendengun, që është gjithmonë shumë aktiv në fushën kulturore, shumë i afër për të promovuar artin, kulturën, arkitekturën, urbanistikën dhe gjitha ato dituri dhe shkëmbime që mund të japin qytetarëve dhe profesionistëve ide të reja. Shpresoj që me këtë prezantim të shkurtër që do t'ju bëj, të dini të kënaqur dhe me ide dhe me inspiratën e reja. Unë jam Anita Filita, nuk jam studente. Punoj, kam punuar Kam filluar Universiteti Arkitekte në Itali, kam marruar në Venecia. Më pas, mbas një vit si punën arkitekturë, duhet të ndryshoja pak shkallën në cilën punoja. Dhe shkova të punoj tek studio në Milano e Bernardo Stecchi dhe Paola Vigano, që janë urbanist dhe arkitekt mjaftë të famshëm. Paola Vigano të vitë mori Grand Prix d'Urbanisme dhe nga shteti francez. Me ato kemi pas punojnë në shkallë të ndryshme, dhe me thënë nga hapsira publike në shkallë të vogla, deri në pjesë qyteti me masterplane, dhe sot do t'ju prezentoj një pjesë të cej pune, pjesa që është pak më publike, projektet për Parisin e Madh, për metropolin e Lillit, të Bruxellit, për qytetin e Montpellier dhe vizionit draft për Mostën e Re. Këto projekte janë lindin nga kërkesa e bashkive apo të ente dhe metropolitane për pasur një vizion lartë famës i cili dhe të drejtoj planet rregulluese të arshme apo rishikimin dhe planet rregulluese ekzistuese. Kjo ndonë sepse në kohët e sotme ka ikur, dhe më thëmë, ka ikur po e planet urbanistike, të ngurta, që thonë ku do ndërtoj, ku do ndërtoj, ku duhet një shikim më lartë famës, i cili në drejton të gjithë për të ndërtuar një qytet ku të njerëzit jetojnë mirë, ku ekologjia dhe sistemet natyrore vlerësohen, dhe ku hapësira publike, që është baza e qytetarisë, ku njerëzit takohen dhe ku njerëzit që reprezentohen e njojnë vetë vetën, të ndërtohet hap bas hap me ndërtimin dhe zhvillimin e qytetit. Titulli, hapësira publike si monument dhe ekologjia si suport, është një titull me dy aspekte. Këto dy aspekte janë sjellë në filozofinë e studios nga Bernardo Stecchi, i cili ka pasur gjithmonë një afrim më teorik, më filozofik dhe më politik
ndaj qytetit, qyteti duhet jetë për të gjithë, duhet jetë aksesibël, duhet jetë inkluziv dhe jo ekskluziv. Ndërsa ekologjia si suport, dhe kjo temë do të shohim në gjitha projektet, është vjetë nga sensibiliteti Barbiganos për çështjet dhe problematikat e ndryshimit kulturor, e ndryshimit klimatik, i cili sjell temat të rëndësishme të ekologjisë, si do ta trajtojmë ato dhe si do ta përdorim në dibujt qytetet tona më të bukura dhe më të kënaqshme për të jetuar. Këto janë metropole për të cilat do të flas sot, secili sjell një koncept të ri. Këto vizione nuk janë plane urbane, ato bëhen për të parë deri ku mund të arrijmë, deri sa larg mund të arrijmë, deri ku mund ta imagjinojmë, dhe cilat janë imagjinatat e pëlqyeshme apo jo të pëlqyeshme ku mund të arrijmë. Të fillojmë me Parisin, me Grand Paris. Ky është një konsultacion rëshëshe development, i cili u shpallu kërkuam nga Sarkozy, dhe lodhi 14 ekipe internacionale të cilët bën një kërkim për rreth një viti kërkimin parë, dhe nuk është se u zgjodh një projekt, po nga se cili projekt u morën elementet kryesorë dhe u bën një si plan i madh me gjithë elementet të cilët komunat e ndryshme të Parisit, në qoftë se do kishin dëshirë dhe mundësi, do ta vazhdonin ta zhvillonin. Këtu koncepti për cilin do të flas është qyteti poros. Neve fatkeqësisht nuk punojmë te ky Parisi romantik i bukur që kemi në imagjinatën tonë dhe që shpreh këtu nga fotografia e Elliot Erwitt, por punojmë në lagjet periferike të Parisit, në Parisin ku ka ekskluzion social, ku njerëzit nuk jetojnë në Parisin hausmanian dhe të bukur që shohim nëpër kartelina, por jetojnë në lagje shumë të vështira, në lagje ku ndërtesat janë rënë ansamble të mëdha dhe ku ka emarginacion dhe emigracion. Kjo është një nga hartat që ne përgatisim për çdo projekt që bëjmë, është harta e të ardhurave të popullsisë. Me të pushe janë të varfrit dhe me të zezë janë të pasur. Si që shini, qyteti nuk i ndanë mirë si pjesën të popullsisë, pjesa qëndrore ka masë. Fani, mund të kemi kështu pikë apo? Pjesa qëndrore Parisit, dhe me të Parisit turistit të shukë. Kjo pjesë është parinor, është pjesa më e varfër, ndërsa pjesa tjetër është pjesa më e pasur e popullsisë. Këtë gjë mund ta lexojmë dhe nga kjo që ne quajmë harta e Luciferit. Harta e Luciferit është harta që tregon të gjitha ato që janë aeroporti, infrastruktura, e burrudha, të gjitha elementet të cilat e ndajnë qytetin, të cilat krijojnë pjesë qyteti të pakualifikuara. Dhe si që shihni në pjesën veriore, këto elemente infrastrukturor janë shumë të shumë se sa në pjesën ku janë pjesa ku jetojnë të pasurit. Dhe neve punojmë tamam tek ato zona. Ideja jonë është që qyteti nuk është i bërë dhe nuk duhet vazhdoj të projektohet si një element një qëndër, pjesët e varfra dhe pjesët e pasura, po duhet parë si një element i tërë. Nga ky qytet të nxirren, qyteti poros dhe që të themi vëndi që është i dendu me vëndet e mërtuara historikisht, ku njerëzit ka reperet e tyre. Qyteti poros është vënd i dendur me vëndet domethënëse. Cilat janë vëndet domethënëse? Janë vëndet ku zhvillohet kultura, janë shkollat, janë muzet, janë vëndet historike, janë parqet, liqenet, elementet naturore dhe elementet që në topografinë japin e ndryshmëri qytetit. Ideja është që elementet që janë në Parisin që në njohin, bulevardet, parqet, dhe që japin atij madhështi, të shpërndajnë dhe të projektohen në njëtër mënyrë dhe në Paris duke filluar nga këto vëndet dhe me vëndëse, duke filluar nga elementet kulturore. Një topografia dhe pjesa e natyrës është shumë e rëndësishme. Qyteti poros është dhe qyteti që i jep hapësirë ujit dhe lidhjeve biotike. Duke dalë, dhe më thënë nga ideja e sejnë nësi a elementi në qytetin e masor, duke marë gjithë pjesën e riskut hidraulik. Qytetet e sotme, kjo që shihni sot është parku linear dhe parqet
e tjera që lidhen me senën, kalbazrovi senën dhe afluentët e tij. Janë të vizatuara me një trashti që nuk është kazuale, por lidhet me tepërtimin e ujrave në zonat që inundohen. Së bashku këto element mund të vizatojnë vazhdueshmëri hapësira federatore në Parisin e Madh që përshkojnë gjithë Parisin dhe që nga qendra arrin deri tek periferitë e tij. Element shumë i rëndësishëm është aksesibiliteti dhe transporteve publike. Kemi këtu tre shpejtësi, linjat TGV, linjat me shpejtësi më të ulët dhe hapësirat e proksimitetit. Në këtë hapësirë proksimitetit dhe në lidhjet e gadalta, bazohet projekti izotropik në gjithë qytetin. Ky është aksesibiliteti dhe transporteve publike i tramvajve, sepse ajo që ne themi nuk është që qyteti porosi është një projekt për qytetin, por është ndërtimi i suportit të tij, i suportit që do mbajë hapësirat publike. Ndoshta me këtë nuk pat të mamë si që dojenë asjerë publike, por kam zgjedhur të prezentoj vetëm konceptet të ngaja, me hartat të ngaja, që të arrim të kemi në gjitha projekte, pak e shumë të një të element. Konsultacioni në Lille Metropol 2030, edhe kjo është një konsultim me tre ekipe, ishim ne dhe dy të tjerë, që të cilënim përgatitëm një raport për të ardhmen e qytetit të Lillit. Ne do të flasim për riciklim. Pse riciklim? Sepse qyteti i Lillit, që e shihni aty, që ndodhet në atë që ne quajmë North Western Metropolitan Area, është një nga qytetet i cili bashkë me gjithë pjesën, në këtë pjesë aktu, bashkë me linin që e basen minjerë, është basenit ku ishë gjithë minjera. Me ndryshimin e ciklit industrial dhe me marimin e ekonomisë të minjerave, këto qytete janë rënuar krejtësisht, ekonomia nuk funksionon dhe qytete shumë dvarfra, që duan të riciklojnë dhe të reinventojnë dhe të bëjnë më atraktiv qytetin. Një mungesë e madhe atraktiviteti është aje rezidencial, kjo është harta e Francës, ku shihni me topat kuq, vendet më atraktive dhe me gri, që Lili është atje sipër, vendet më pak atraktive. Pra jemi në një vend shumë pak atraktiv ku njerëzit ikin. Tentativa e tyre është si ta bëjmë vendin më atraktiv. Filluan të punonin me imagjinarin kolektiv, duke rindërtuar qendrat kryesore, Lille, Rouvet, Rouvray, që janë pjesë e këtij metropolie, dhe duke investuar shumë në aspektin kulturor, duke ndërtuar këtë që quajnë Maison Folie, shtëpitë e çuditërave, quajnë, ku janë elemente të ndara dhe në çdo pjesë të qytetit dhe të metropolit që presin aktivitete kulturore dhe artistike. Po ashtu me investime të mëdhaje si projekti i Lille Metropol dhe me investime në sektorin e universitetit. Por përsëri, këti qyteti është vështirë që t'i kthehet imazhi dhe fytyra, sepse është shumë i lidhur me këtë imazh postindustrial të rënuar. Kjo gjë ka sjell edhe këtu si në Paris shumë disparitete sociale. Në këtë hartë është po ashtu harta e të ardhurave të popullsisë, dhe kemi me blu pjesët më të varfra në Rouvet Rouvray ish qytetit industriale, ku njerëzit shprehin ndjesinë e tyre për të marginimit dhe të mos marrjes pjesë në aktivitetet e Lillit qendër. Ideja jonë është të riartikulimi i këtij metropoli, në qendër kemi Lillin, dhe këto elemente që shihni ndarëse janë elementet që për ne duhet të riartikulojmë dhe të presin elementet kulturor dhe natyror bashkë. Kjo është një zoom në pjesën veriore ku janë të qëndrat Rouvet dhe Rouvray. Këto janë qëndrat e këtyre qytetave dhe projekti jonë është drejt përgjat kanalit të Rouvet dhe gjitha këto që shihni këtu janë zona të lëna të abandonuara, zona industriale ku nuk ndodh asgjë. Kur kalohet aty çdo gjë është e mrofsur. Ideja ishte, si që ka njështë promesit e njëmë me projekin e ma, që gjitha këto
këto pjesë qyteti të riciklohen, të ndryshohen, të rimeren, të reinvestohen, dhe ndoshta aty do të filloj rimëkëndja ekonomike e këtyre vendeve të marginuara. Projekti urban për qytetin e Montpellier, që është në jug të Francës, përpara kam hartën e vendeve veriore që nuk janë atraktive, dhe por që ishin vendet më atraktive me topin e kush. Dhe kur studionim Lillin dhe shëtisim në rrugët e ti me orë, dhe grinte një sendjej depresion e thoje qarë do bëjmë këtu, kishim edhe qytetin po fillon të projekti Montpellier, edhe ishte që di për ne dhe thonë si është mundur që është kaq atraktiv. Rra rasti që punuam, u spostuam në studio një vit në Montpellier për të punuar një projektin urban. Ky projekt zgjati, më në këtu jemi në këtë ekspozicionin Montpellier, më të shikënë është pranë zetit, buzë zetit, në mjetë Marsejës dhe Barcelonës. Tu është fotoja ajrore. Impresioni që patëm kur arritëm në këtë qytet, ishte një qendër të bukur, shumë të bukur mesjetare, që është këtu. Mund të lexojmë disa akse zhvillimi të kërkuara nga ish kryebashkiaku Gjorgj Freshi, ka vetëm 20 vjet dhe që kishte vetëm një ide, Montpellier duhet shkoj drejt detit. Ndërkohë që në këto 20 vjet qyteti u zhvillua në mënyrë tautike gjithanë. Dhe ajo ideja që ne kishim është që jashtë kësaj qendre shumë të famshme dhe shumë publicizuar Montpellier, gjithë pjesa tjetër ishte si një periferi e madhe, ku nuk ishte lezueshmëri, ku nuk ishte hapësira publike, ku nuk ishte asnjë rregullim. Arsyeja që ato shpallën këtë konkurs ishte sepse donin që qyteti të kalojë nga 250.000 në 300.000 banor në 30 vitet e ardhshme. Pra duan të ndërtojnë dhe ku shkohet aty është linja që si në Tiranë, vetëm ndërtojnë gjithandej, është një rast pak jashtëzakonshëm në Francë. Ajo që ne thamë dhe kortë, do të tohet, po kusia do rritet, por duhet para rritet, a do jetë apo ma është atraktiv, por duhet të ristrukturojmë një qytetin, duhet të ristrukturojmë si do zhvillohet ajo dhe jo, dhe të të gjejmë vënde për të ndërtuar. Projekti pati një, në pas do të kjo shpjegoj, por kjo pjesë që shumë interesante, Franca përdorë ka një politik të ndarës të projektit me banorët, dhe në kërpunat të organizonim atelje urbane në të cilat dhe të shpjegonim banorëve cilat ishin paka shumë objektiva. Ne arritëm me një projekt që nuk ishte imbaruar, po që ishin ide të qarta, dhe organizuam 5 atelje urbane me temat të ndryshme, mbi ekonominë, mbi asion publike, mbi agrikulturën, mbi industrinë, mbi qytetin historik, që fillonin së cila me nga një shëtitje në për këto zonat të përgatitu nga ne dhe nga qytetit. Në basë shëtitjes, kishte një javë atelje me njerëzit që vinin nga qytetit dhe edhe të regonin dëshirat e tyre dhe bisedonin për planin që kishin një njërë dhe ato të njënin. Shumë konferenca dhe orë më porta të hapura. Dhe është organizuam një workshop në Universitetin e Montpellier me studentët dhe të gjitha këto, gjithë këtë vit punimi mbi planin u reprezentuam me dy asize publike që janë të që shihni në fotografi ku gjithë qyteti kushdo të mund vinte dhe të merrte pjesë dhe të pyeste i cila çfarë do ndodhte në qytetin e tyre. Në këtë plan, si dhe planet e tjera, kemi dy strategji kryesore. Strategjia parë për riorganizimin e qytetit është ekologjia si suport. Pse ekologjia si suport? Montpellier, si që pamë, dhe si që shikni në të imazh, është një qytet shumë i gjelbër, që ofron baza për të ristrukturuar ekologjin, për të ristrukturuar qytetin. Ajo që ne vizatuam ishte kjo suport. Kjo suport nuk është i bërë sëpse gjangukur apo. Ka një logjik, logjika janë kujrat,
të gjitha këto janë elementet, janë pyra që kërkojnë qytetin dhe arrim në këto pjesë, që është pjesa antiparku lagunar, pjesa parë se të vijë laguna e Montpellier. Pse element strukturus janë pyra? Sepse në 2020, ajo që nuk do të ndryshoj është topografia, dhe në 2100, ajo që nuk do të ndryshoj janë zonat që inundohen nga urët. Ajo që në lejon të vizatojmë të parqe në trashtin që kanë, duke marë edhe pjesë që janë të urbanizuara, është fakti se janë zona që inundohen nga urët. Pra kjo është struktura ekologjike, si suport për të krijuar parqe dhe vazhdimësi ekologjike. Dhe si që shini, kjo strukturë, në të jenë do dhe në këtu, kjo strukturë është pjesë e një strukturë teritoriale, hidraulike, shumë më të madhe, në të cilën kemi, mund të lexojmë pejzazhin e maleve, pejzazhin e plajës kjellore, pejzazhin e lagunës dhe detin. Dhe për mendimin tim, ajo që vendohë në basë një viti punë atje, është atraktivitetin e Montpellier e bën kjo shumë lëshmëri, kjo naturë, kjo pasuri naturore që kanë. Strategia e dytë. Strategia e dytë është të krejtë hapsirat publike, një projekti madhë hapsirat publike, që nuk do të pas të bëjmë hapsirat të mdhaja publike apo hapsirat monumentale, por në qofë se projekti është i lirë, i thjesht, a i mund të shtrijet ku do në qytetë dhe i gjithë rjeti kryon projektin e madhë të hapsirave publike. Për të vizatuar qytetin e arshëm, për të vizatuar të hapsirave publike, ne venisëm i gjithmonë nga ledhimi i sintaksave urbane, sintaksës ekzistuese, cilat janë elementet kryesore, cilat janë elementet me cilat njerëzit orientohen në qytetë. Në këto elemente kryesorët janë avenjut, si që shifë kjo është një imazhi një avenu e tipike, ku jemi pak jashtë në Montpellier, po kujnë deri në qëndrë të qytetit, janë të elemente taksiale, që janë të gjitha të mbjegura me platanë. Elementin e dytë janë alet, nuk djetë përkeja, me në kesh, janë element që kanë gjithmonë të njëtën, paka shumë të njëtën dimension, dhe ishim janë të nërë, janë të dara në pjesën qëndrore kërësisht të qytetit, po jo në atë që në quajmë periferie e ti. Një element tjetër i sintaksës janë esplanadat, janë sheshe të mdhaja, të cilat kanë dimensionet të ndryshme si pas të qenit afri qëndrës apo larkë, dhe që janë gjithë më të mbjegura me dy reshta temë. Do të shofim si këto element do të finë pasen në dizajnën. Element tjetër për vizatimin e hapsirave publike, është faktë ku janë të hapsira publike, si njëzër, ku do t'i vizatojmë, nga do t'ja fillojmë. Ekzistër në qytet disa centralitete, si që janë qëndra, lagja e Bozar, lagja Plimonso-Saint-Roch, lagja Gambetta, dhe disa lagjet të tjera që janë më pak shikë se sa lagjet qëndrore, po që po fillojnë të hynë në imagjinat dhe që po fillojnë të marrën pjesë më shumë në jetën e qytetit. Gjitha të tjera janë element qëndror që neve kemi në projekt dhe donën të vlerësonën. Një element tjetër shumë i rëndësishëm është janë shkollat dhe ato që ato qërën me zonë kultus, që janë si shtia kulturore. Këtë në të shpërndara, si që shirin në gjithë qytetin, nuk kemi probleme se nuk ka elemente kulturore. Problemi është që nuk janë arrijet, nuk janë të lidhura dhe nuk kryojnë përrejt të urbanitet. Propozimi jonë, basi bëmë dhe një taksonomi të shkollave, të janë dita shkollet e Montpellier, dhe dita për masat, dhe një studim se si funksionojnë, shpesh shkollet janë elemente, sidomos në rrasën kërë janë të mëza, që pengojnë dhe kryojnë pengesa në lëvize në qytet. Ideja jonë është të tifusim të gjitha në sistem, dhe të kryojnë ato që shrejtëm klastera kulturore, që janë të përbëra me shkollet, të gjitha nivellet, parqet që janë afro shkollave dhe këto me zonë kulturës që janë këto shpjet kulturore. Kjo do të thotë se duke kryuar këtë sistem, ne dhe dim ku do shkojmë dhe ku do punojmë për të vizatuar hapsirat e reja publike. Sëpse duhet imaginonin që hapsirat publike kemi në këtë pjesë, nërsa këtej, ose duhet shkojt në tram, ose duhet shkojt në qytet, por në kom që nuk mund të vizat në gjithë qytetën. Bashkimi i elementeve të sintaksës
taksës urbane. Ne këto klasëra kulturore na jep ato që ne quajmë hapësirë, projekti i madh i hapësirave publike. Pra, mbi shtresën ekzistuese, mbi qytetin ekzistues, kemi një strukturë ekologjike e cila bashkohet me strukturën me vizatimin e hapësirave publike dhe klasërave shkollore, duke arritur në këtë projekt GUID për Montpellier. Neve e quajtëm këtë projekt Support Surpass, sepse dhe këtu si në rastin e Parisit, nuk kjo hartë nuk jetë si ndërtohet, eksakt kundërtohet, por i dha supportin dhe sipërfaqen e cila do të sjellë zhvillim dhe do të sjellë projektet e reja. Këtu kemi bërë shumë studime, kemi arritur deri në shkallë 1500, janë 5 projekte strategjike të zhvilluar, por ndoshta në një rast tjetër. Shpresoj që po më ndiqni. Janë të qartë të gjë? Me kërë. A, të qarruar që i kisha vënë. Këto janë dy pamje, thjesht për të pasur një ide se çfarë do të thotë të krijosh, të punosh një park, të krijosh parqin mbi urët. Ky është park Lumi i Verdansonit që nuk e shikojmë sepse ka lënë të poshtë. Ai mund të ndryshohet dhe mund të bëhet një hapësirë publike i lidhur me shkollat, me tramin dhe me një ekip më kulturor. Këtu jemi në pjesën veriore të qytetit, ku sa po ka ndërtuar, ajo ndërtesa që shikni atje në cek, është një ndërtes, një shtëpi kulturore po, që funksionon dhe si muze, e ndërtuar nga Zaha Hadid, por është një burg i rënd në një pjesë të qytetit ku nga një ranë është një geto ku jetojnë algjerinët dhe qyteti është shumë larë. Dhe ajo është ta përdorim këtë element, këtë element që krijon kulturë dhe që krijon urbanitet dhe të zhvilluar në këtë aks ikën në një qendër të ekzistuese dhe këtij dhe kësaj pjese qyteti që është krejt e skruzuar dhe marginuar. Po kështu dhe me Avenue, kjo është një ndër avenut kryesore, më të forta në Montpellier. Edhe këtu ideja është që të hulet prezenta e makinës dhe të krijohen trotuarët e gjëra dhe rindërtimi i qytetit për rreth. Vizioni për Bruxellin 2040. Edhe këtu që një edhe këtu punuan tre ekipe paralelisht, në të cilat kesi ati dhe kesi uanë në përgjërë një optur me projekte të Tiranës. Edhe në këtë rast në kërkua një vizion për metropolin, pra Bruxelli me gjithë qytetet për rreth ti. Koncepti që elaboruam është metropoli horizontal. Pse horizontal? Sepse kemi kaluar nga shekulli 20, të cilat metropolet e mëdhaja ishin metropoli vertikale, si metropoli i New Yorkut. Kemi kaluar në një situatë shumë të shpirtare, shumë të përhapur, si që parëm edhe në Northwestern Metropolitanare, ku forim për Lillin. Cili është projekti atër për këtë metropoli horizontal? Projekti për metropoli horizontal ka tre elemente. I pari është i përcaktuar nga kjo nga një situatë e shpërndarë, por shumë mirë të ekipuar, me të me shumë shkolla me shumë elemente të jetës publike. Në këtë rast është i karakterizuar nga një suport ekologjik që janë luginat dhe ka një aksesibilitet shumë të madhë. Është gjithashtu i përbërë nga figura metropolitane të shumta dhe të shpërndara. Figurat metropolitane janë nga elementi, monumenti kemi kulturor më i vogël, që është simbolon si që kemi në Skënderbeun, deri të elementi natyror më i madh, si që mund tjetë një park, apo një liqen, apo dhe vetë qëndre e Bruxellit, si që shini aty të skicuar. Edhe Bruxellit, si qytetet e tjera, pra këtë metropolit e horizontal, është shumë i pajisur me ka shumë pajisje publike, dhe parqe. Ideja është që në këtë metropol të gjitha këto pajisje publike të shpërndara të vje në sistem me elementet natyror që cilat duhet të rëfortohet dhe të kështerë në parke, luginat, dhe të jenë të lidhura sa më mirë me rjetin RR,
po ashtu të vje në sistem pyet dhe elementet naturore, dhe të fundi figurat urbane dhe metropolitane. Pra nuk është një projekt i qartë, nuk është një projekt ku kemi një bulevard apo një akë se zhvillohet, është një projekt i shpërndar në gjithë qytetin, të cilin gjejmë në gjitha pjesët e ti kualitete urbane dhe naturore. Kjo ishte një gjë që bura për Bruxellin, sepse më duket shumë interesante në pjesë të këtij projekti. Nuk ka scenario, i cili që është shumë i diskutuar, shumë i papërqyer nga municipaliteti i Bruxellit, ishte ideja që dikur rrugët nuk kishin makina dhe kishte shumë hapësirë publike. Tani rrugët janë plot me makina dhe nuk kemi më ku të ecim dhe nuk ka hapësirë publike. Çfarë do ndodhë në 2040? Një imazh i vogël këtu tregon plasën e Sablonit që është në qendër të Bruxellit, që është shumë e bukur dhe është mbushur me makina. Si mund ndodhi në çështë ajo, për shembull, do të bëhej hapësirë publike, do të bëhej një park dhe kështu me gjithë parkimet e tjera në mes të qytetit. Kjo është një projekt radikal që në fillim u kritikua shumë, por pastaj ishte gjëja për të cilën u fol më shumë. Dhe kjo është një hipotezë se si rrugët që kanë kryesisht sot japin hapësirë makinës, si mund të ndryshojnë duke i dhënë hapësirë natyrës, transportit publik dhe ekipimenteve të tjera. Transporti publik është një elementet kryesor, ideja është që me krizën energjetike do ketë më pak makina në basë disa vitesh, në basë 10 vitesh, kështë transporti publik do jetë një elementet që do ndryshojë qytetin, sepse do jetë dhe i nevojshëm. Projekti për Moskë është një projekt cilin do në vitin e fundit, 2013, është koncept draft. Qyteti i Moskës do në të dyfishoj si përfaqen e ti. 2.2 milion banorë duhet të banojnë në qytetin e ri, dhe të gjitha entet administrative, ministri, të gjithë governance duhet të kaloj në pjesën e re. U thirën 10 ekipe internacionale dhe u bëjnë një konkurs që zgjatë, jo një konkurs, u bëjnë një prezentim, si më të një kërkim që zgjati 6 muaj. Dhe ideja jonë ishte dhe këtu ajo që quajtëm, që mori titullin Magnificent Civile, këtu shihni Moskën ekzistuese, që është radiocentrike, dhe pjesa e re e qytetit në jug perëndim, ky ishte drejtimi që ata na kërkuan, pjesa e re në jug perëndim, që ka një strukturë të re, që është një kvadrat, që ka një strukturë sirje, dhe që ka diçka në mes. Ajo që është në mes, është një element topografik që del nga kjo sipërfaqe dhe që do jetë për ne baza mbi të cilën artikulohet projekti, do jetë parku i madh i Moskës. Ky është skeleti, shihni skeletin urban dhe natyror, pra në mënyrë kryesore dhe parkun e madh mbi të cilin do zhvillohet pjesa e re e qytetit. Dhe kjo është struktura e transportit publik shumë të dëmbur dhe mirë të shpërndar në këtë pjesë të re qytetit. Këtu janë, kjo vizatim të regon idejnë e monumentalitetit, dikur monumentaliteti ishin disa godina kryesore, të cilat futën në sistem dhe lidhen me elementin e ri, që është monument i qytetit të Sarmës, parku i madh. Tirana nuk është një projekt kaq i madh, është një projekt që kam bërë kur ishte studente para 4 vjetësh. Është një studim mbi, edhe kjo është një studim urbanistik që pa ta bërë në mënyrë pak intuitive, pa shumë baza, por mendoj se mund të jetë mirë për të hapur një debat. Katalizator të ri për një metropol në formim. Edhe këtu ishte ideja se perceptimi imi Tiranës, ishte që kishim një qendër të bukur, dhe një qytet që po shkonte nga gjitha anët dhe që vazhdon të shkojë nga gjitha anët dhe që nuk e dim se si do vazhdojë, nuk ka hapësirë publike, nuk ka artikulim, nuk ka aksesibilitet. Dikush nuk e mëmën të që qyteti mbaron aty ku mbaron mundësia për të heshtu në të, do shte e thot këtë indicë që fëtë për aksesibilitetin. Pra Tirana ka këtë
qëndrën e saj dhe liqenin, elementet kryesore të hapësirave publike. Dhe një pjesën që është gati dy pjesë qyteti që është rritur në saj të informalitetit dhe ku ka mungesë aksesibilitetit dhe lezëshmërie. Në gjithë të territor, ndoshta shumë herë nuk e dim, ushërinë një me cilët më shoqëronin në makinë për Tiranë, nuk e dinin, kishin harruar që ekziston të lumi i Tiranës. Ndërkohë që Lana, që është një kanal, ka një forsa e shmadë urbane, lumi i Tiranës ishte kreti i zhutur në tjera. Që filloj një kërkim dhe cilat janë këto elementës në natyrore të Tiranës, dhe kemi pra lumej, kemi liqenë, dhe kemi një topografi shumë pasur dhe interesante, cila mund të, si në projekte dhe më parshme, të drejtoj zhvillimin e qytetit. Dhe kjo ishte një skit, një projekt test, si mund të ndodhe në aksin Veri Jugor, deri në liqenin e Paskuqanit, duke marrë parkun e stacionit treni dhe lumin e Tiranës. Këto janë gjithë elementet natyrore, që si që shini, janë gati simetrike nga stacioni treni, pra në bulevard, dhe një liqen të madh me pjesën për rreth që mund të zhvillohet si një Central Park në New York. Element që unë në temë kisha konsideruar ishte elementi stacionit treni, cili në fillim nuk dija ta ishe se më duke si element që përzonte, por nga eksperienca evropiane, stacionet e trenit janë pika kyçe të urbanitetit, janë pika të zhvillimit të qendrave të reja, kështu që u bë ai një ndër projektet test si hyrje në qytet. Kështu që për mendimin tim, largimi i stacionit të trenit nga qendra e Tiranës duhet parë. Këto ishin projektet të cilat dhe të prezentoja sot.